Përshëndetje miq, shkojna me videon e radhës, mjekër capi Skënderajt. Këta nuk po e thom unë, po e thot Sokol Halili. Kështu që pse qysh tek ma s'mirti e shpjegon ai vet. Po shkojna miq të ndëgjojmë videon, ju lutem e të diskutojmë së bashku. Qytetarët e Skënderajt, sot m'u kish lajmëru i biri tuxharit, terroristi Ibrahim Lushtaki. Edhe qëllimisht ja kum lon komentin e tina 8 orë, mi po. E biri, i biri tuxharit, unë nuk pe di kush është tuxhari, po që po Halil Sokoli. Jo, më fal, Sokol Halilaj. Kjo është që po fol. Shkojna miq. Ai terrorist, vrasësi, cilin e ka porosit. Veç miq të dashur, bën shumë akuza të rënda. Nëse me të vërtetë këto akuza janë të vërteta, realitet, mirë, mirë, mirë na, ku jemi, ku po jetojmë. Sepse fort akuza të rënda bën. Nuk, nuk pe njoh, s'pe di kush është ky zotniu. Pse më Lushtakun e këta e njoh, e di kush janë, sekretar komune, po me akuzu kështu kaq rëndë. E ky djali i tuxharit, s'pe di kush është, po si po 100% kush e mjekër capë që i thot ky ase. S'e di, shkojna miq. Sami Lushtaku ta vret avokatin Gazmen Halilaj, po kërkojke hala me vra me pare. Pa i me hi ka dela. Unë për veti miq, në boll jam në që 40 vjet jam gati në Evropë, po me dal njeri ashtë i qare, me thonë, ka dash me vra, ka me vra, po vran me pare, lip me, kërkon me lip me vra me pare, s'ka çka i bon shteti. Këta e kanë terrorizu Drenicën, s'e di miq, a janë të vërteta, s'janë të vërteta, kush din do, tregomni se për besë, me ndëgju këtë deklaratë këtina, mu trishtua, për si të bëhet mu trishtu miq. Shkojna miq. Por më sheh mu ikë në trotuar aj. Ka ho dalaj me hi, po kish, e kish ti Samia motor, po unë i tham atij biri tuxharit, e terroristit, i cili e ka sulmu pedofilin, avokatin Gazmen Halilaj. Gjithkund në Evropë, me për në botë s'pe di, s'po thom se s'jam konë në botë, po për në Evropë. Ku të shkosh në Evropë, më dalë qëto akuza nëpër rrjetet sociale, automatikisht prokuroria, policia e kanë të dera. E në Kosovë jo, Kosovë e kanë bo demokraci, Kosovë e kanë bo salamadi, ku rafsha mos e rafsha, bon kush çka don, kush s'guxon me thonë kurgjo, gjithmonë simas një zotnisa, se unë për vetin nuk e di, s'i njoh. Si personalitet, si Sami Lushtak e njoh që kryetari komunës, simas rrjeteve sociale, po kështu nuk e njoh. Po një kryetar komune, me konë, me pagu, vrasë me pagesë, gjithmonë po i, pre, po i preferon këtij zotrisë. E kryetar komune, e me sundu Skënderajn, e mu dridh Skënderaj prej tina, atëherë do është. Nuk e di, nëse është e vërtet, kjo s'është normal. Nëse është e vërtet, ky njeri nuk e ka vend aty, po e ka në burg. Gjithmonë po thom nëse. Se nuk ka të zgjidhje. Po shkojna, me shkojna, se ka hala. Se me bombët në zonë trotuar, me qëto llafe, ki me hi ka he dalë. Ti, terrorist, nuk ki drejt as me konë komunë ato. Po njerëz si ti, vras, me pagesë të Sami Lushtakut, e ka... Mo ky burrë po del ashiqare, ashiqare po do të mërë burrë dhe dhe. A ka nej, a ka nej prokuror që merr dikon pyetje vëlla, ata, këta që po fola, qysha, teka, pse, kura, me çfarë faktesha, se për besë, kogja kuzeron. Kogja kuzeron. Më shkojna miq? Uzurpu komunën dhe i kanë frikësu drenicakt. Ti terrorist, Ibrahim Lushtaku, i biri tuxharit, je shku e ke kërcënu edhe Armend Lushtakun, i cili ka ardhë te unë, me mu. E ty të tham publikisht. A mund a mund s'pe kuptoj miq të dashur? Armend Lushtaku, Ibrahim Lushtaku, Ibrahim Lushtaku, Armend Lushtaku do me konë këta, Sami Lushtaku do me konë këtë kushëri. Tash ta kanë dy pjesa, po? Simas këtij. Armeni ka ka konë me këta, Ibrahimi ka konë me Samin, Samia pagujka Ibrahimin si, si patarisë tina, çka se thot Samia me bo kë, edhe në rregull jem, Samia mbron, prokurorin e ka të vetën edhe mirë pafshëm. Qashtu mi bjen, si mas këtij zotris. Shkujna miq? Me krejt ata muta tu çka i ki, merri edhe dikurriune. E kallzoj shefit tan. Bravo të koftë. Kryeterroristit, shokit Milan Radojçiqit, Sami Lushtokut. Oh. Porosit e kanë dush. Oh, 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 akuza rona. Unë e kishe veç, unë e kishe veç Rambo shoku i Radojçiqit, dhe sa, dhe Samia kamëre, gjithmonë po i preferona këtij zotris. Edhe Samia pas ka shok, bravo, për besë mirë. Dreniz, PDK, shkojna miq. Po të unë të ka hos në baski, edhe kur dëni, dhe në çdo sekond, oh. ju e kini traumatizu prokurorin, ju e kini traumatizu policin, ju e kini traumatizu popullin e Drenicës. Miq të dashur, Nëse është e vërtetë që ça po fol ky zotriu, me të vërtetë atëherë është realitet. Sepse nëse Drenica s'guxon me fol, nëse Drenica i tutet Sami Lushtakut, domethonë Sami Lushtaku i ka në dorë krejt prokurorin, krejt PDK-n, krejt Drenicën, me zor o me hatër, edhe është baba i Drenicës. Sigur Albin Kurti që për Kosovë, edhe për Drenicë, Kjo është veç për Drenicë. Se njëri pe akuzon ashiqare, po të dhëllë ashiqare po i dhëtë me emën me mbiemën, burrë. Vallahi, pa pas diçka, nuk, e, pa djek diçka nuk del tym. Ose pa hongër hudër, era s'vjen, qysh dush të thëjmë, miq. Shkujna, miq? Por, me Sokol Halilin, ju, kur ta shihni Sokol Halilin, kqyrni dheme. Prandaj, 8 orë ta... Miq, kush ka informata për Sokol Halilin, më më tregu se kush është, se s'pe njoh, s'pe di, ju kisha lutë që të më tregoni se kush është. A është edhe ky Drenicës, a është Drenicak, apo në rrethinës dika tjetër. Shkojna miq? Në komentin tanë dhe ta kum bo screenshot që ta shohin Drenicakt. Me këmbgulje burrë. Dhe të kallxoj ty terrorist që paguhesh nga taksa paguest të ru Sami Lushtakun, se ti s'ki drejt as komunë me hi, ti do të me konë burg, mu gjyku për vrasjen e Edhe që ta njëva miq të dashur, mu pagu nga taksa paguesit, mu pagu nga ne, Si mastina, një terrorist. Kjo s'ka bo vaki në Evropë. Ose ka bo vaki deri kanë kap. Po këta po thojnë me emën mbiemën, edhe po flan, çështja po flan, sikur kur s'kum ni kurgjo. E do të me dalë, ky zotria, une, ai tjetri, ai tjetri me që plën, por me, me pa diçka. Se po ndryshe s'ka kuptim. Shkojna miq? Gazmen Halilajt, tentim vrasjen, prandaj pa marrë parasysh shefit tan, i cili jep urdhna, dil nxamna udhën, dil, ose kur të mshihni në tretor, mos të lëshoni tretorin. Ti edhe shefi jot edhe vetulloshi. Kur t'jeni kallabllak, mos e lëshoni tretorin, po rrini në rrugë. A jo, këtu mos e mos e mos e se këtu e ki shumë mirë, se kur jem kallabllak, na e shkym botën, a valla kur jem vetëm, ikum sikur gjarpni. Piu! Mirë e ki këtë, pajtona me ty, a kur jem kallabllak, ku kunon sa të fort jem na? Nxa apet provokoni. E shkon mashtroni e kanë menaj liu po menaj. Shko shitnu te Sami Lushtoki se për me e mos u fërko se një Jasharëve herë ka dosh me ta koll. Opa. Po s'un pshton mo. Ti shkon e nxon ai pedofil e frikson e shantazhon se Sokol Halilit nuk guxon me ja mësy i biri tuxharit apo babaxhani yt terroristi Sami Lushtoki. Au, au, Ta kum au, au, au. Sami Lushtoku terroristi, ose terroristi Sami Lushtoku. Vallahi, miq të dashur, akuzë e ronë është. Unë për veti s'kam meta pa teksta. Për herë të parë po ndëgjoj këtë zotëriun ka folë, s'pe di kush është, po shumë akuza të rona, me të vërtet. Inshallah s'janë të vërteta. Tjetër s'kam çka thonë, veç inshallah që janë të vërteta. Momentin mi po ton, mi po edhe drejtësia se ti e vras me pagesë. Edhe shetitesh në liri. Amo, amo diçka paska me se dashë se ky edhe me drejtësi po kapet. Tu diçka paska, po veç ky, ata, veç zoti, ky, ata e din se çka ka këtu. Tenton t'i bëjsh argat hala Sami Lushtokit. Jo, jo. Dil në xama udhën e di ku rri une. Dil veç në trotuar dil. E po të garantoj se Burgu. asaj mjekër capi s'ka me mujtë me të pshtu. Mjekër capi. Po, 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 po. Miq të dashur, nëse kam asnjë fjalë më shumë, sa i përket kësaj video, me keqardhje pe publikoj, sepse publikisht, publikisht po i, po i thot gjanat, publikisht po i akuzon, kështu që mu s'më përket kurgjo, unë po foli çka po thot Sokol Halilaj, që paska probleme ta, Po thom inshallah se janë të vërteta, po nëse janë të vërteta, unë s'e di ku është prokuroria. Të njëjtën pyetje e bëj sikur ky zotëria që pe bën. Kështu që miq të dashur, mirupafshim video të radhës. Edhe një herë kush ka mundësi miq me më tregu kush është ky Halil si Sokol Halil, ai se emrin e ron, le të le të ma shkruan në komente. Edhe ja dishëm për faleminderit. Kush s'e ka bo like faqen hala, kush ka mundësi me bo like, ja dishëm për faleminderit. Juve s'ju kushton kurgjë, neve na ndihmoni shumë. Zoti ju rujt ku jeni. Opozit, like share, like share. Drenicë, a ndëgjut? Inshallah s'është e vërtet. Nëse është e vërtet, mos u tutni burra. Mane vetën.